Numërimi i këtyre fletvotimeve do të përmbyllet deri ditën e nesërme e mërkurë. Në qendrën e numërimit dhe të rezultateve është në përfundim me sipër procesi i numërimit të votave nga votimi jashtë vendit, respektivisht nga votimi përmes postës. Pra, gjatë ditës së sotme do të përmbyllet procesi i numërimit të votave nga votimi jashtë Kosovës, respektivisht nga votimi me postë, dhe gjithashtu në QNR ka filluar procesi i numërimit të votave me kusht dhe pastaj edhe votave të personave me nevoja të veçanta. Ky proces, pra numërimi i këtyre votave të fundit, do të bëhet gjatë ditës së sotme dhe numërimi i këtyre fletvotimeve do të përmbyllet deri ditën e nesërme e mërkurë. Çdo palë e cila ka diskutime apo çështje që kanë të bëjnë me pavlefshmërinë apo vlefshmërinë e fletvotimeve, sigurisht se mund të drejtohet panelit zgjedhor për ankesat e parashtrecës si institucion i cili mund të vendosë lidhur me natyrën e një fletvotimi, pra nëse është i vlefshëm apo jo. Mund t'ju informoj se më herët, pra gjatë ditës së sotme, FZAP ka marrë një vendim për të bërë numërimin apo për të llogaritur të vlefshme disa fletvotime të cilat gjatë procesit të numërimit këtu në QNR janë llogaritur të pavlefshme nga ana e ekipeve apo grupeve të numërimit. Si Komision Qendror i Zgjedhjeve, me qenë se në këtë vendim të FZAP-s ka këshill juridike sipas së cilës palët mund të parashtrojnë ankesë ndaj këtij vendimi në Gjykatën Supreme brenda 48 orëve, si KQZ njoftojmë se ne do të presim pra që të kalojë ky afat dhe pastaj do të vendosim sigurisht për zbatimin e vendimit të FZAP-it, natyrisht nëse nuk ka ndonjë ankesë në tjetër në këtë institucion, pra në Gjykatën Supreme.